njerëz. Çka kish kuptosh ashtu ti? Po ti le për të kish kuptuar ti. Jo, po nuk e di, nuk kisha ndjenja po të lënë ndjenja. Jo, kisha ndjenja, po kam atë fizik të gjitha fash edhe për ty. Po gjithas ishte takimi jon. Po ishte takimi jon i parë, theksoj. Po, edhe ti se që nuk si takim parë nuk mundem unë me u ekspozuar ato drejtime që ti kish kuptuar, kupton? Jo, ishte më shumë për do ta theksoj mirë atë që do të thoj. Ishte më shumë për tu njohur aty, jo për të treguar se çan më tepër di unë për ty. Po, një temë jo preferencë. E ishte kish kuptim ai. Nuk isha në preferencat e tua. Jo, ishte. Le të flasim preferencat e tua seksuale. Ishte, por nuk jo atë moment aty, jo në atë moment aty. Ju sugjeroj të jemi më të rezervuar. Si, me gjithë, takimi super, faleminderit shumë. Të pashë e shiove. Unë e kam shumë maksimum. Edhe unë shumë, faleminderit që e rrë. Edhe shumë zjove. Inshallah nuk na ndodhi më. Nga jo, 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 okej, okej, edhe nga ana. Dhe nga ana. Lea, dhe nga ana. Se ti e përshinë e pash, e pash dhe prandaj do afrova tani me të ndihmu, me të thonë që me shpirtu. Unë ndjeva në pozitë shumë të vështirë. Nuk ke nevoj, ishte shumë mirë. Nuk kishin ku mu kam farë atë këtë akimi, ka shkuar shumë mirë. Është të kemë më imë që i përkë Ato përgjeshme në meritova unë si përgjeshme? Po e meritova, e meritova, e meritova, e meritova për normalisht. E meritova për në thëmë.